kanë qëllë derën, kanë dhimë rejnë. Tash mos më tot një nusën, e kam nusën 7 zona, edhe 3 javë lindë, që i kënë 3 vjetë, më mi tremni, ato veç o drillëshim. Ato veç o drillëshim. Fillimisht ne mund informacionet që i kemi është se ai nuk është në asnjë institucion shtetëror, po kontakton me familjen dhe me vullnetin e tij, bëhet i paditur aty. Ata më kërcenuan se do të më dënojnë me 20 vjet burg ose nuk do të më lëshojnë të gjallë. Friksohem se mund të më ekzekutojnë. Besomëni, nuk jam vrasës, nuk jam terrorist, por dua që të gjithë të jeni në dijeni për kërcenimet që më bëjnë. Ne në asnjë mënyrë nuk do të lejojmë që këtu të ketë ngjarje të montuara politike. Jasmi më do të pasqen pas sekondë. Nisëm dalim. Po shumë edhe ka 60 deri në. Nuk duhet merrem me raste individuale kështu me rastin e Sopotit. Në Sopot ku janë ata njerëz? A janë burrë? Janë jashtë. Ku fjalë jashtë? Sopotës. Burgjeve janë, o. Burgjeve janë. Jimit pa fajsh, jimit pa fajsh. Sa herë po zëvnat. Këtë e vrozo. Janë jashtë. Janë jashtë. Janë pa fajsh. Janë jashtë. Dy vetë këtu pesjën dhe këtë vonë. Tri po një tima që i. Se dy vazni kanë burrë. Edhe katër i kanë vetë. Sopotës. Burgjeve janë. Sopotës. Burgjeve janë. Sopotës. Shtatë janë janë të shpija se kanë po. Asa si. Shka e. A i si burë, si më shumë në shpe. Ku janë ata njerëz? A janë burrë? Janë jashtë. Ku fshar jashtë? Sopotës. Burgjeve janë. Burgjeve janë. Unë jam Avdili Jakubi, qatalla nga fshati Tanush. Që nga lufta unë jam në burgun e i Trizovës së Shkupi. Unë nuk jam në burg vetë, me mua janë 200 ushtarë të UÇK-së. Mirë për të gjithë janë lanë në Harres, nga partia shqiptare cila në emër të luftës dhe UÇK-së hipi në qeveri dhe arriti të mbijetoj në pushtet me qeverijën Macedone. Është mirë i bim për gjakt. Çka më vona me këtë? Çka më vona me këtë? Vetëm i ndalu pi shkolle. Pi shkolle. Pi shkolle. Organizim të rritë territorial të komunave, më shumë fuqi për pushtetet lokale dhe kushte më të mirë për jetën e secilit prej nesh. A duhet kishim bërë më tepër? Sigurisht që po. Në u djerë, në falë këtë, s'kina shka me bo, s'kina për me shku, kanë me cu, cokak, s'kam ku mi shti, s'kam ku mi shti. Shtirë, shumë shtirë. Këtë shimë me donë 3.000 euro, për me ma vendim punë, për me ma ne këna kërkuat vim të ju, s'na keni pranu, ku keni pa ju, bëni luftë dhe të një pension gjithë me marë. Mm-hmm.
nga ana tjetër pam se këtu ndërtohet vetëm një tenderokraci do ta quaja ku politikanët marrin gjithçka për vete dhe popujt i alan vetëm premtimet e kotë, premtimet e kotë. Kushte më të mirë për jetën e secilit prej nesh. A duhet kishim bërë më tepër? Sigurisht që po, sigurisht që po.